تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جيت لفدي أتاكون بتم الله أتا لفدرويم دي شبرهيم لفدي برتي كركويم ديم دي برتي كركويم فالية Kërkojmë mbrojtjet e Allahut nga keqja e vetes son dhe nga veprat tona të këqija. Kë e udhëzon Allahu nuk ka kush që e devion, dhe kë e devion Allahu nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që i ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zotë ynë, i lartësuar dhe i pastër nga çdo emetje ti, ne nuk dim asgjë pos asaj që na ke mësuar ti. Ti je me të vërtet i gjithdituri, i urti. Valla, na bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi dhe na shto diturinë me të cilën na bën dobi në dunja dhe në ahiret. Vazhdojmë me librin Umdatul Ahkam të autorit Abdul Ghani Al-Maqdisi, Allahu e mëshiroft dhe e falt atë, na falt neve dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanët, besimtarët dhe besimtarët, të gjallët dhe të vdekurit. Kemi arritur të tema që është për eklipsin, ku ka thënë autori Babul Kusuf, do më thënë tema, ose Babu Salatil Kusuf, pra tema për namazin e eklipsit. Në gjuhën arabe, kusuf dhe khusuf janë dy fjalë që përdoren për kuptimin e eklipsit. Më shumë, fjala kusuf me kaf është për zënien e diellit, për errësimin e diellit, kurse khusuf me kha është për errësimin e hënës, ose për zënien e hënës. Dhe është, dhe më thënë, me të dyja këto është për qëllim përdoren, po ashtu më farni, dhe thëtë më shumë përdoret kusuf për djelin, khusuf për hanën, por edhe përdoren për se cila për këtyre fjallëve, për të dy kuptimet, dhe thëtë për eklipsin e djelit dhe të hanës, përdoret edhe kusuf edhe khusuf. Prandaj në hadithe edhe në ajete ku përmendet kjo fjalë, do thotë është përfshihen edhe çështja e hanës edhe e diellit. Dielli dhe hana janë dy krijesa prej krijesave të Allahut, krijesa të mëdha dhe madhështore që Allahu i ka krijuar për dobi të mëdha, edhe me urtësi të madhe. Dhe ato janë për që Allahu i ka nënshtruar për shërbim të më thënë të krijesave të tjera, edhe ato janë që madhrojnë Allahun dhe i bëjnë të sbih Allahut si krijesat e tjera. Dhe atyre Allahu ka caktuar regula në egzistim edhe në veprim, dhe si pas atyre regulave ecin dhe e vazhdojnë funksionimin. Mirë po, gjithashtu, Allahu ka caktuar që kom baskohe këta dy trupa madhështor, dhe më thanë, të dalin prej regulave të tyre, që tjetë si argument për njerëzit. Dhe ju ka dhënë Allahu pra kështu edhe regulat prej cilave njerëzit duhet mësojnë, por edhe dalja nga këto regulave, nga këto regula, në thënë që gjithashtu njerëzit duhet të mësojnë për tyre. Dhe kur do Allahu i lartësuar me urtësinë e tij absolute që të sjell diçka prej argumenteve të tij, prej argumenteve në krijesat e tij,
e sjellat që njerëzit ti përkujtoj. Edhe argumentet këtilla janë eklipsi, ose marja e diellit, ose hanës, tërmetet, vulkanet, ose vërshimet, apo thatësirat, e të tjera, të thënë gjitha janë këto, ma dje edhe bubulima, vetëtima, rufeja, e tjera tjera janë prej argumenteve të Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe prej krijimit të ti. Dhe si që thamë Allahu për krijesat e ti, të gjitha krijesat e Allahut janë në nësundimin, pushtetin dhe kontrolin e ti. Dhe nuk i kontrolon ato askush përveç ti subhanahu wa ta'ala. Mirë po, është diçka e ditur për të gjithë njerëzit, se Allahu ka caktuar regula dhe ligje si pas cilave vazhdon jeta e krijesave, ose ekzistimi i krijesave. Edhe, Allahu ka krijuar shkaqe, dhe u ka dhënë atyre shkaqeve pasoja. Dhe çdo gjë rrjedh si pas caktimit të Allahut. Disa shkaqe dhe pasoja, ose lidhjen me shkakut dhe pasojës, dhe njëherë njerëzit e arrinë, dhe thënë me dhuntin e Allahut, e arrinë që ta kuptojnë cili është shkaku për këtë ndodhi, ose kur mblidhen këto shkaqe, çfarë pasoje vjen. Kjo është ajo e zakonshmja që shkon në krijesa, edhe njerëzit mund t'i arrinë, t'i kuptojnë shkaqet dhe pasojat. Mirë po me gjithat, edhe kur i din shkaqet e dukshme, duhet t'a din se ato ndodhi kanë edhe shkaqe të fshehta, që i di Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe më thënë, se cila ndodhi, ka shkaqe të dukshme, edhe ka shkaqe të fshehta, që janë, dhe më thënë, ose shkaqe materiale, edhe shkaqe për cilat me Allahu me urcin e ti i ka caktuar, dhe më thënë, që të ndodhin. Prandaj, nëse njerëzit arrin të zbulojnë, ose u amërmendja se kanë zbulu shkaqet për ersimin e diellit ose ersimin e hanës, më thëmë varësisht nga lëvizja e diellit, lëvizja e hanës në përqjell, ato Allahu ka caktuar rrugë, edhe ka caktuar kur do të ndodhë, më thëmë, ersimi i hanës ose i diellit, dhe kur njerëzit arrin të kuptojnë diçka prej shkaqeve materiale, kjo nuk duhet t'i largoj nga shkaku madhështor i Allahut, do të thënë që ka kriju Allahu, për urtësinë që ai e di. Edhe kur ndodhin tjera si tërmetet, për shembull, që në kohën e fundit janë shtu, e lusim Allahun të na falë dhe të na përfshi me mëshirën e tij, dhe të na mbrojë prej çdo dëmtimi, ose vërshimet edhe tjera tjera. Ato janë, ndoshta mund njerëzit të zbulojnë, ose të teoretizojnë për shkaqet e ndodhjes. Do të thënë mund ta din, edhe mund të jetë hamendje, do të thënë teori përse ka ardhur deri te ai shkak ose te ajo ndodhi, më falni. Mirë, po kjo nuk duhet njerëzit t'i largojnë nga përkujtimi se gjitha këto janë krijesa nën sundimin e Allahut subhanahu wa taala. Në kohën e selefit ose pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe pasuesit e tij, prej sahabëve dhe më vonë, do më thënë ata që e ndjekin më dërtet fejnë e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem derin ditën tonë dhe derin ditën e gjykimit, e mendojnë madhrinë e Allahut kur i shohin ndodhit në krijesat e Allahut. Madje edhe ato më të rëndomtat, do më thënë edhe ato që shumë njerëzve i duken se janë të rëndomtat për ditëshme, njeriu besimtar e mendon se pas asaj ka urtësi, edhe ka shkak për cilin, ose ka arsye për cilin Allahu e ka dërgu atë ndodhi, edhe pse i duket shumë njerëzve si ndodhi e rëndomt. Ma dje kur në kohë, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, kur i ka pa rejt në qiell, kur ka fillu të vrente të koha, është friksu, edhe është këthy në përmendjen Allahut dhe lutjen ndaj Allahut, sepse edhe ajo është një prej ndryshimeve. Do të thënë njeriu mësohet me një gjendje, por kur ndryshon ajo gjendje, duhet më njëherë ta kujtoj se ai që i ndryshon është Allahu subhanahu wa taala. Allahu ka përmendur si argument të tij ndryshimin e natës dhe ditës. Do të thënë disa orë
mësohesh me një situatë, pastaj ndryshon. Edhe në mbrëmje njeriu duhet t'i kujtoj këto, prandaj është dhikri i mbrëmjes ja kujton, do të thonë se me emrin e Allahut zgjohemi në mëngjes, me emrin e Allahut ngrysemi, arrim mbrëmjen dhe tek ai do të jetë përfundimi. Do të thonë ky ndryshim duhet ta përkujtoj njeriu. Edhe këto që duken si punë të rëndomta duhet të jenë përkujtim. Lëre më për punë që janë edhe më madhështore ose më të ralla, siç është kusufi, dhe më thanë, ersimi i djelit. Me që ersimi i djelit është më i ralli. Ersimi i hanës ndodhë më shpesh, por ersimi i djelit është shumë i rallë, dhe prandaj ai duhet jetë përkujtim. Dhe të të shumë, në hadithet, ka thonë për nga Meri sallallahu alaihi wasallam, këto janë shenja, prej, ose argumente, prej argumenteve të Allahut, me të cilat Allahu i frikson robrit e ti. Pastaj duhet dihet se në bazë të llogaritjes lëvizjes, do të thënë ka ekspert të specializuar që e din saktësisht lëvizjen, ose do të thënë me vrojtim edhe kështu e kanë kuptuar lëvizjen e diellit dhe hanës, edhe në bazë të llogaritjeve mund ta parashikojnë kohën kur ndodh eklipsi. Edhe kjo nuk do të thotë se është prej diturisë gajbit, por kjo është prej diturive që arrihet me njohuri, me mësim, me llogaritje e kështu me radhë, si që janë me që vinë shumë pyetje edhe në lidhje me parashikimin e motit, që i thonë. Edhe ai parashikim, do më thonë, nuk është parashikim në bazë të fallit, po është parashikim në bazë të asaj që është e dukshme. Do më thonë, në bazë të tensionit të ajrit, lagështis, lëvizjes, e kështu me radhë, dhe do më thonë, në bazë të atyre matjeve, bëhet logaritje. Edhe në bazë të logaritjes, do më thonë, vlerësohet se a do ketë shi, ose nuk do ketë shi. Kjo nuk është prej ilmul gajb, nuk është prej diturisë gajbit. Edhe madje ata që janë me të vërtet eksperta, ata nuk thonë, nesër do të bjerë shi, po thonë, do të ketë kushte për të ranë shi. Do më thonë, si pas kësaj që duket, pastaj do të bjerë ose jo, ajo është në diturinë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe pra, sepse Allahu, si që thamë, ju ka caktuar djelit edhe hanës rrugë të sakt në cilën lëvizin. Dhe në bas të lëvizjes, do më thonë, mund të logaritet se deri ku arrin edhe kur mund të ndodhë ersimi. Ka thënë Allahu, huë alladhi ja'ale shemse dhijaën, wal kamara nuran, wa qaddarahu manazil. Do më thonë, Allahu është ai që e ka bërë djelin ndryqim ose ndryques, edhe hanën drit, dhe i ka caktuar hanës pozita. Gjithashtu ka thënë, është shemsu wal kamaru bi husban. Do më thonë, djeli dhe hana e cin me logaritjet sakt, do thotë, precize, nuk lëvizin nga rruga që u ka caktuar Allahu. Prandaj, do më thonë, si pas këti regulli, thotë Ibn Tejmija, dihet se hana e re del në natën e 30 ose natën e 31. Do të thonë edhe kjo ka llogaritje. Dhe gjithashtu thotë Ibn Tejmija, dihet se eklipsi i diellit, zënia e diellit ndodh vetëm kur mungon hana. Do të thonë kur bëhet 29, mbetet hana. Nata 29 është shumë e hollë. Pastaj, natën e 30 nuk ka hanë. Do më thonë, mund dalë hana e re, ose mund të mos dalë atë natë dhe shihet natën e 31. Do thotë, nëse nuk del natën e 30, pra muaj bëhet me 30 ditë. Nëse del natën e 30, atëherë muaj mbaron me 29 ditë dhe të nesërmen është muaj tjetër. Kështu që, ka thonë Ibn Tejmija, pra ersimi i diellit ndodh vetëm kur mungon hana, vetëm kur është pra nata e 30 ose 31, në ato dy ditë mund të ndodh, dhe gjithashtu ersimi i hanës ndodh vetëm kur është e plot, vetëm natën e 14 ose 15.
Do thotë ky është si rregull nga ajo që e kanë pa njerëzit. Dhe thotë nëse mirë po dituria e të zakonshmes, më thënë është dituri në cilën marrin pjesë të gjithë njerëzit. Pra, këto që janë të përditshme, të gjithë e din. Më thënë këtë se hana e re kur del, është dituri e përgjithshme për gjithë njerëzit, edhe këto që i thamë zanja dillit, zanja hanës, kur ndodhin, janë dituri të përgjithshme. Mirë po, dituria për momentin kur ndodhë eklipsi, është diturie veçantë, ose kur do të ndodhë, të më thënë, tani që da sqerojmë, zakonisht, ndodhë ditën e 30 ose 31, mirë pa nuk ndodhë se cilën ditë 30, ndoshta në disa vjetë, ndoshta një jetë të njeriut nuk ndodhë asë njëherë. Kjo është dituri e rallë që e din pak njerës. Dhe kur ata tregojnë ose paralajmërojnë, atëherë shumë njerëzve u duket sikur dituri për ghajbin, ose si dituria e fallxorëve, që kanë një të vërtetë edhe 99 gënjeshtra, do të thonë në bazë të lajmeve që ia sillin shejtanët. Nuk është, do të thonë, prej atij lloji. Kjo dituri për paralajmërimin e ndodhisë eklipsit nuk është prej diturisë së ghajbit, atë nuk është prej diturisë së fallit. Ose për pretendimit të fallit. Thot gjithashtu Ibn Temia, nëse mund të dihet koha kur do të ndodhë eklipsi, me këta nuk ndërlidhet asë një normë e shëriatit. Do më thëmë, paralajmërimi për ta, nuk ndikon asë gjë që të pregaditesh për namaz, ose ta kesh, do më thëmë, dhe një ndodhi tjetër, nuk ndikon. Ajo që është në shëriat, të më thënë është kur të shihet me sy, kur të ndodhë edhe shohin njerëzit, atëherë ka regula se si duhet veproj njerëzit. Kurse vetëm me paralajmërim, nuk ndikon ajo në aspektin shëriatik. Kështu që, thotë i bëndërmime, me gjithë se, pra si pas regulave të logaritjes, duket se sikur nuk ka mundësi të gabojnë. Do të thënë ata që tregojnë me paralajmërim preciz, mirëpo megjithatë nuk lidhet me të asnjë rregull i shariatit. Kurse namazi i kusufit dhe khusufit nuk falet përveç se kur të shihet me sy. Kur e vren njeriu me sy, atëherë e ka të ligjshëm namazin. Pra kjo në lidhje me shenjat që i ka dërguar Allahu, dhe gjithashtu desha të them se të tash për shkak se është përhapur edhe është theluar në zemrat e njerëzve materializmi, i shikojnë vetëm shkaqet materiale. Do thëtë, pra nuk e mendojnë shkakun që, si me thonë, shkakun shpirtror, ose mësimin shpirtror që duhet ta marrë njeriu prej ndodhive. Do të edhe ndodhit më të rëndomta. Njeriu duhet të ketë përfitim për ngritjen e shpirtit të tij, pastrimin e zemrës, kurse njerëzit tani e marrin vetëm aspektin material. Edhe nuk mendojnë për atë se Allahu është ai i cili i dirigjon këto, edhe i kontrollon këto ndodhi, dhe ai është sunduesi, krijuesi, subhanahu wa ta'ala. Dhe ati njerëzit duhet t'i kthehen. Do të thonë nuk mendojnë për shenjat që i dërgon Allahu për t'i përkujtuar njerëzit, dhe kjo është gjendje e mjerueshme, edhe gjendje. Do të thonë e kam për qëllim secilën ndodhi, edhe kur ndodh thatësia, edhe kur ndodh vapa e madhe ose ftofti i madh, acari i madh, etj. Do të thotë gjitha ato duhet të jenë përkujtim për njerëzit. Po njerëzit vetëm i mendojnë aspektin material, të më thënë të atyre, edhe nëse ju përkujton gjendjen e keqet njerëzve, ju shkon mendja të prapë të aspekti material. Të më thënë, kam vërejtur se kur i thu se njerëzit janë prish, përshëmë për që është hene klimës, ata thonë e qojnë të ndotje ajrit, dhe jo për ndotje në veprave të njerëzve, me mëkate, bidate, shirke, kështë në më rap,
për vetëm për çështjet materiale. Dhe Allahu na qoftë në ndihmë. Hadithet që i ka përmendur këtu autori rahimahullah, hadithi i 143 thot an Aisha radhiyallahu anha anna ash-shamsa khasafat ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pra nga Aisha radhiyallahu anha transmetohet se dielli është ose ka ndodhur eklipsi i diellit, pra është errësuar dielli në kohën e të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Fëbëath munadiyan yunadi as-salata jami'a, dhe ka dërguar një thirrës që të thras e janë për namaz të tubuar. Fajtema'u, do të thonë janë mbledhur njerëzit, wa taqaddama fakabbara wa salla arba'a rak'atin fi rak'ataini wa arba'a sajadat. Do thotë dhe ka dal janë mbledhur njerëzit dhe ka dal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përpara. Ka fal katër ruku, do të thonë ka fal namaz me katër rukua në dy rekate dhe katër sejdë. Pra në këtë hadith në tregon Aisha radhiyallahu anha se eklipsi i diellit ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjithashtu edhe kjo ndodhi është diçka për cilën duhet njeriu të marrë mësim. Do thotë është edhe kjo e vërteton për sosmërinë e shariatit, edhe plotësimin e plot shariatit, pasi nuk ka në shariatin ton diçka për cilën nuk na ka sjell Allahu dituri, si kanë thënë sahabët, madje edhe për shpezët që i lëvizin krahët në ajër, na ka sjell dituri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe është më të vërtetë edhe kjo prej mrekullive dhe argumenteve të Allahut, që Allahu ka caktuar që të ndodhë kjo në jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thënë edhe pse ajo ka qenë kohë e caktuar në Mekë, ka si pejgamber ka qenë 13 vjet, mirëpo aty nuk kanë zbrit normat e shariatit, përveç se pak, do të thënë vetëm çështja e namazit. Kurse gjitha normat kanë zbritur në Medinë, që ka qenë periudhë 10 vjeçare. Dhe aty ky eklipsi ka mundësi ndoshta një gjenerat ose dy gjenerata mos ndodhe të njerëzit, mirë po mund ndodhe dhe mas shumë gjeneratave. Edhe ata gjeneratat muslimanve kanë dituri për ta, se kanë ndodhe në kone për nga meri së rëvasën dhe si duhet veprojnë me ta. Dhe kjo është prej argumenteve të përsosmërisë së shëriatit. Dhe më thane dhe ne nëse në ndodhe një jetën tonë, pra e dim se si veprojnë edhe kemi regula për formën e namazit, pra prej sunetit për nga meri sallallahu alaihi wasallam, e tjera, dhe thot nuk ka dhe një imci ku ne jemi të lanë të humbur, për kemi regula dhe udhëzim për si cilën qështje. Pra ka ndodhë në kone për nga meri sallallahu alaihi wasallam, dhe i ka thirur njerëzit, ka dërgu një thirës, dhe më thënë që të shkojnë për rrugë dhe në treg, në kështu me radhë, që ti lajmëroj njerëzit se ka një namaz që do të falet me gjemat bashkarisht. Sahabët janë ledhur në xhami ose në musalla të bajramit, dhe atëherë vetëm ka dalë për para pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dëmë thënë nuk ka pasur ezanës e ikamet, por vetëm ka dalë për para dhe ka fillu namazin. Namazin që e ka falur, dhe thëtë është si këtu që është i përshkruar, do të përmendim ikhtilafin të djetartë më vonë. Pra, dy reqate, se cili reqate që ka dy ruku dhe dy sejgjte. Pra, në reqatin e parë kështu dhe në reqatin e dytë, që bie katër rukua dhe katër sejgjte në dy reqate. Ky tregon se, ky hadith tregon se namazi i kusufit është i preferuar. Dhe më thënë, kam mëndu këtë gjatë se është obligim, mirë po këtu përmendet se Nevoviu ka transmituar se ka ijma, se është sunne. Dhe më thënë se është vepër e preferuar dhe jo obligim. Wallahu a'lam.
Ky gjithashtu është argument se është mirë bashkohen pra njerëzit në rastet këtila për të bë dua edhe për t'ju përgjeruar Allahut subhanahu wa ta'ala, për të nëzituar, të më thamë për teube dhe istighfar, sepse këto çrregullime në funksionimin e krijesave janë për shkak gjunaheve. Edhe eklipsi është përkujtues shumë i madh për këtë çështje. Dhe gjithashtu është përkujtues për ditën e gjykimit, sepse fillon ndodhia e ditës gjykimit me humbjen e dritës së diellit. Do thënë diellit dhe hënës. Allahu ka përmendur në Kur'an, do thënë edhe errësimin e diellit edhe errësimin e hënës, që është prej jo prej shenjave të kiametit, por prej ndodhive të kiametit. Do thënë ndodhive të ditës gjykimit. Edhe prandaj ky është përkujtues shumë shumë i madh për njerëzit që duhet të kthehen në adhurimin e Allahut me pendim të sinqertë dhe me kërkim të shumtë të faljes. Në hadithin e radhës ka thënë an Abi Mas'ud Uqba ibn Amir al-Ansari radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Do thonë ky sahabi i madh prej ansarve Uqba ibn Amir, i cili ka kunjen Abu Sa'id Abu Mas'ud pra al-Ansari radhiyallahu anhu ka thënë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë inna ash-shamsa wal-qamara ayatan min ayatillah yukhawwifu Allahu bihima 'ibadahu. Do të thonë dielli dhe hëna janë dy argumente prej argumenteve të Allahut ose shenja që prej argumenteve të Allahut me të cilat Allahu i frikson robrit e tij. Wa innahuma la yankasifani li mauti ahadin min an-nas wala li hayatihi. Dhe ata nuk errësohen për shkak të vdekjes së dikujt apo për shkak të lindjes së dikujt apo për shkak të jetës së dikujt, por janë, dëmë thënë, qëlimi i ersimit është ky, se janë argumente me cilat Allahu i frikson njerëzit, dhe thot fe idhara ejtum min huma shejën, fe sallu wed'u hatta jenë këshif e ma bikum, pra kur të shifni diçka prej këtyre shenjave, atëherë falni namaz dhe bëni dua, deri sa të largohet kjo që ju ka ndodhur, dëmë thënë, kjo vështirësi që ju ka ndodhur. Pra dhe ky hadith të regon se për qëlimin e ersimit të djelit dhe të hanës. Edhe shkaku është se njerëzit, kur ka ndodhë ersimi i djelit në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, ka ndodhë atë dit kur ka vdekur djali i pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, Ibrahimi. Edhe kur është ersuar djeli, kanë thanë njerëzit, se u ersu djeli për shkak të vdekjes Ibrahimit. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka mësu se nuk ka ndodhur për këtë, por qëllimi dhe hikme, urtësia e këtyre ndodhive është friksimi i njerëzve dhe përkujtimi, do të thonë për t'ju kthyer Allahut. Do të thonë prandaj prej kuptimit të këty, prej përfitimeve nga ky hadith është se njeriu duhet të nxitojë për namaz kur e sheh këtë shenjë, dhe namazi është ajo që preferohet është me xhamat, por nëse nuk ka mundësi njeriu të gjejë xhamat, pra po flasim për situatën tonë, për vendin tonë edhe kohën tonë, atëherë lejohet edhe vetë ta fal dhe pa marë parësysh në cilën kohë ka ndodhur, edhe nëse është në kohët ku ndalohet namazin na file. Pra ky hadith është argument se në këtë rast pra është e ligjshme që të falet. Pastaj në hadithin tjetër thot an Aisha radhiyallahu anha qalet, pra transmetohet nga Aisha radhiyallahu anha, të këtë thënë, khasafet i shemsu ala ahdi Rasulillahi sallallahu aleyhi wasallam. Pra është ersuar djeli në kohën e të dërguarit Allahut sallallahu aleyhi wasallam.
فقام فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس فأطال القيام dhe ungrit i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe fali namaz si prijes i njerëzve dhe e zgjati shumë qëndrimin në këmbë. Thumma raka'a fa atala ar-ruku'. Pastaj bëri ruku dhe e zgjati shumë rukun. Thumma qama fa atala al-qiyam wa huwa dun al-qiyam al-awwal. Pastaj ungrit u drejtua dhe qëndroi shumë gjatë në këmbë, por që është më shkurt se qëndrimi i parë në këmbë. Thumma raka'a fa atala ar-ruku'a wa huwa dun ar-ruku'i al-awwal. Pastaj bëri ruku dhe ndeti gjatë, por që ishte më shkurt se rukui i parë. Thumma sajada fa atala as-sujud. Pastaj bëri sejdë dhe e zgjati shumë sejdën. Thumma fa'ala fi ar-rak'ati al-ukhra mithla ma fa'ala fi ar-rak'ati al-ula. Pastaj në recitatin e dytë e bëri të njëjtën që e bëri në recitatin e parë. Thumma sarafa wa qad injalat ash-shams. Pastaj e mbaroi namazin, domethënë dha selam dhe dielli ishte hapur, domethënë ishte hequr errësimi. Fa khataba an-nasa fa hamida Allah wa athna alayhi. Ather mbajti hutbe, mbajti fjalim para njerëzve, e falenderoi Allahun, e lavdroi Allahun dhe shprehi lëvdata dhe lavdi për atë. Thumma qal, pastaj tha: Inna ash-shamsa wal-qamara ayatan min ayati Allah. La tenkhasifani li mauti ahadim wala li hayati. Pra dielli dhe hëna janë dy argumente prej argumenteve të Allahut dhe ato nuk errësohen për vdekjen ose për jetën e dikujt. Fa idha ra'aytum dhalika fad'u Allah wa kabbiru wa sallu wa tasaddaqu. Dhe kur ta shihni errësimin, atëherë lutjuni Allahut, bëni tekbir, falni namaz dhe jepni sadaka. Thumma qala, pastaj ka than: Ya ummate Muhammad, o ummeti Muhammedit, wallahi ma min ahadin aghyaru min Allah subhanahu min an yazni 'abduhu aw tazni amatuhu. Ka than për Zotin, pasha Allahun, askush nuk është më xheloz se sa Allahu nëse ndodh që bën zina robi i tij ose robresha e tij. Ja ummet e Muhammed, o ummet e Muhammedit, wallahi law ta'lamuna ma a'lam la dahiktum qalilan wa la bakaytum kathiran. O pra ummet e Muhammedit, pas Allahun, nëse kishit ditur ju atë që di un, do të kishit qeshur pak dhe do të kishit qar shumë. Do thëtë në këtë hadith, pra tregon Aisha radhiallahu anha, kjo është hadithi kryesor për mësimin e formës namazit kusufit, namazit eklipsit, me që këtu ka treguar në detaje se si është falë namazit. Dhe më thanë, namazit eklipsit ka dy reqate, me që transmitimet janë të shumëta, prandaj edhe ihtilafi mes djetarve është, pra ka në disa transmitime që ka falë dy reqate, në disa katër, ma dhe 6, 8 edhe 10 ka transmitime. Mirë po, ato që janë për më shumë se 4 reqate, janë transmitimet dopta, kurse edhe i kanë bë dopt thot një grupi djetarve, si që është më thonë prej djetarve të hadithit, Imam Ahmedi, Bukhariu, Shafiu dhe gjithashtu Shekhul Islami Ibn Tejmije të tjerë kanë thënë se janë të dopta. Kurse në hadithet e sakta, në disa thuhet dy reqate, disa katër reqate. Por bashkimi mes këtyre dy, mes këtyre, do të thënë, transmetimeve është se ata i kanë llogaritur rukuat, se rukus i thuhet ruku' edhe i thuhet raka'a arabisht. Prandaj kanë thënë katër reqate, do thot katër rukua, që janë bërë në dy reqate, atë që e dim çka do thot reqat komplet nga fillimi deri në fund. Do thot në këtë hadith, me që ka ndodhur vetëm një herë, sepse ka disa prej dietarëve
që kanë thënë se transmetimet e ndryshme janë për shkak ndodhive të ndryshme. Mirë po, e vërteta është se kjo ka ndodhur vetëm një herë në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kështu që namazin e ka falë një herë, edhe ka falë një formë. Dhe ky hadith që është i transmetuar nga Buhariu dhe Muslimi, e tregon Aisha radhiyallahu anha me detaje, se ka falur, ka marrë tekbir, e ka fillu namazin, ka lexu surën Fatiha, pastaj ka lexu Kur'an, edhe kohë të gjatë, do më thonë, gjatësi më të madhe se çdo namaz tjetër, si do të shohim të hadithi Ebu Musa el-Ashariut, dhe pastaj ka bërë ruku, gjithashtu të gjatë, ose të gjatë sa kiami, sa qëndrimin këmbë. Pastaj është ngritur, e ka lexu prap surën Fatiha, dhe ka lexu shumë Kur'an, pra ka zgjatur qëndrimin këmbë shumë. Pastaj gjithashtu dy sejdë, që i ka zgjatur shumë. Pastaj është ngritur për rekatin e dytë, edhe ka vepruar njësoj si rekatin e parë, por rekati i dytë që ka qenë më i shkurtë se i pari. Thotë qëndrimi i parë në këmbë, i gjatë, dhe rukuja e parë. Pastaj e dyta, gjithashtu e gjatë, por më shkurtë se e para. Edhe kështu gjithashtu në rekatin e dytë, që vjen më të shkurta se ato që janë bërë në rekatin e parë. Kjo është prej kujdesit pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem për xhamatin, që mos jetë vështirësi edhe bezdisje, do të thonë, e ka filluar më gjatë, pastaj duke shku më shkurt. Dhe kur ka dhënë selam, do të thonë, ka kalu eklipsi, që do të thotë se namazi ka qenë shumë i gjatë. Dhe si që pam në hadithet më herët, ka thonë faluni derisa të largohet eklipsi. Për këtë fjalë, disa prej dietarëve kanë thonë që nëse mbaron namazin edhe akoma është eklipsi, duhet përsëritet. Dhe më thonë që të vazhdosh prapë me namaz. Mirë po, kjo nuk ka bazë, sepse të thotë asë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, edhe askush më vonë prej sahabeve kështu me radhë, nuk e janë bërë këta, nuk kanë përsërit namaz më shumë. Sa atëherë të të bjerë që namazi eklipsit është më shumë rekate, jo dy. Por, gjithashtu, ka thënë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, jo vetëm namazin, po ka thënë falni namaz, bëni tekbir, tesbih, dua, sadaka, dhe më thënë gjitha ato në kohën e eklipsit bëhen. Teube që njeri u të bëjt, t'i nënshërët Allahut, edhe të përmend ma shumë Allahun, deri sa të largohet. Thëtë, nuk është e domosdoshme që t'jetë vetëm në namaz, prandaj nëse e përfundon namazin, edhe s'ka përfundu eklipsi, vazhdohet me ibadetet tjera dhe nuk përsëritet me namazi. Allahu alem. Dhe po ashtu në këtë, pra e shohim se ky namaz ka edhe hutbe pastaj. Dhe për hutben, po ashtu shumica djetarve thonë se është sënë. Dhe më thënë nuk është, ose disa prej djetarve kanë thonë që nuk është e ndërlidhur me namazin. Por nëse shihet nevoja për të mbajtur ligjerat, atëre mbajt, nëse jo, mundet edhe pa hutbe. Për nga meri sallallahu nësem ka mbajtur hutbe, sepse ka qenë nevoja, pasi njerëzit kanë përmendur se kjo ndodhi për shkak të vdekjes Ibrahimit, birit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe prandaj e ka korrigju këtë mendim dhe ka fol pasi janë tubuar të gjithë njerëzit në këtë ndodhi. Prandaj edhe nëse she imami që është e dobishme të mbahet ligjerat edhe për kujtim, atëherë është mirë, për ndryshe njerëzit vetëm vazhdojnë me teube, istighfar, dua, edhe prej veprave të mira që bëhen aty është sadakaja. Në këtë hadith ka përmendur për nga meri sallallahu alejhi dhe sellem gjithashtu, se ka përmendur pra paralajmërimin kundër zinas, që është prej mëkateve më të fliqura, dhe ka përmendur se është Allahu xhelos, do të thënë dhe nuk e pranon këtë vepër. Nuk pranon që njeriu robi i tij të bëjë zina ose robresha e tij të bëjë zina. Edhe ky është paralajmërim më i madh kundër kësaj
veprat shëmtuar. Por në këtë hadith vërtetohet edhe një prej cilësive të Allahut, që është xhelozia, ghaira. Do të thonë si përkthehet shqip, mund të jetë sakt, mund mos jetë sakt, mirë po me rëndësi është të kuptohet çka do të thotë ghaira. Pra gjuhësisht fjalën ghaira e kuptojmë do thot burri që ka kujdes për nderin e familjes ti, të gruas edhe të vajzave ose të motrave kështu me radhë, dhe më thonë është i kujdeshëm për nderin e tyre edhe nuk lejon që në asnjë mënyrë të shkelet nderi i tyre. Kjo është kuptimi gjuhësor i fjalës ghaira. Edhe sa e kuptoj unë, shqipër kthehet si xhelozi, mirë po prap me keqardhjen e madhe në kohën tonë fjala xhelozi është pas si fjalë negative, do të thënë me kuptim negativ, kurse realiteti është se kjo është prej pastërtisë më pozitive të njeriu, të nderit, do të thënë që të jetë shumë xheloz pra njeriu për nderin e familjes së tij dhe jo të lejoj të shkelet ose rrugt. Dhe më thënë si që është zbulimi, mos kujdesi për mbulesën shëriatike, ose për zjerja mes grave dhe burave tjera tjera, dhe më thënë janë që vinë kundrështim me xhelozin. Edhe kur njeri ju e shë, dhe thëtë përshemë gruan e ti, që bisedon me burra tjerë, edhe nuk kujdeset për mbulesën e saj, e kështu me radhë, dhe nuk lëviz të ajë ndjenja xhelozis, dhe më thënë është e kundër ta ka në gjuhën arabe fjalë, që thuet, që është e kundër të kuptimit të xhelozis, është dejuth. Edhe, ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem që dejuthi nuk hyn xhenet, ose si ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem. Domethënë dejuthi është pozitë shumë të keqe në ditën e gjykimit. Dhe tani prej cilësive të Allahut është kjo ghaira. Dhe cilësitë e Allahut janë ashtu si i takojnë madhrisë së tij, pa bërë përngjasim ose krahasim dhe pa mohuar ose pa e zbrazur kuptimin dhe gjithashtu pa e tjetërsu, pa e ndryshu kuptimin. Kjo është akidja e Ahlusunna wal Jamaa, më thënë se cila cilësi që është përmendur në Kur'an ose në Sunet, ne pranojmë se Allahu e ka atë cilësi ashtu si i takon madhrisë të tij subhanahu wa ta'ala, jo duke e krahasuar ose duke e përngjasuar me cilësit e krijesave, por as duke ndryshuar kuptimin, ose duke e mohuar kuptimin, ose duke e shtrembruar, dhe më thonë, për ashtu si ka ardhur dhe ashtu si i takon madhrisë Allahut, sepse ne formën e cilësive, ose mënyrën e cilësive, nuk mund të arrim, formën edhe mënyrën e asaj cilësie e di, ai që e di formën dhe mënyrën e qenjes së ti. Dhe më thonë, është vetëm Allahu që e di se si është ai, edhe vetëm ai është që i di cilësit e ti të plota. Dhe ne e dim atë që ne ka zbritur në Kur'an dhe në Sunet. Kjo tregon, dhe më thënë, gjithashtu kjo hadith për kujtimin e, për rëndësin e përkujtimit, për mëkatet, dhe më thënë, duhet të përmenden mëkatet që ndodhin të njerëzit, të përmenden devijimet, bidatet, të përmendet mëkati më i madh, shirku, dhe thotë duhet në përkujtime të përdoren këto çështje ose përkujtimi për kryerjen e obligimeve. Gjithashtu, thotë kjo është feja e Allahut, edhe kështu kanë qenë përkujtimet e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Nuk ka pasur përkujtime me prallla, me humor, me ofendime e gjëra tjera, kjo nuk është tradit e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem që e bëjnë shumë njerëz. Edhe këto veprime nuk e kanë vendin në xhami. Xhamia është për të përkujtuar muslimant, domethënë që ta adhurojnë Allahun. Edhe domethënë xhamia bëhet për adhurim ndaj Allahut, që aty të kryhet namazi, dhikri, përmendja e Allahut, edhe përkujtimi për fenë e Allahut, dhe jo për punë tjera që janë përhapur shumë vende. E lusë me allon që ti pastroj. Dhe më në fund ka thonë në këtë hutbe pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem: o umeti Muhammedit, nëse e kishit ditur atë që e di unë,
do të kishit qeshur pak dhe do të kishit qarë shumë. Ky është gjithashtu përkujtim madhështor që tregon për rëndësin e njohjes së Allahut dhe njohjes të çështjeve që kanë bëjnë me ahiretin, aq sa kanë mundësi të njohin njerëzit. Kurse Allahu i ka zbulu për nga merit sallallahu alaihi wasallam për e diturisë gajbit, ma shumë se sa di njerëzit tjerë. Më thënë ka gjëra që ka ditur për nga meri sallallahu alaihi wasallam që nuk i din njerëzit tjerë. Edhe pasi atë Allahu e ka zgjedhur, dhe ai si njeri është njeri i përsosur. Dhe për nga meri sallallahu alaihi wasallam e ka pas këtë dituri, mirë po me gjithat, ka qeshur edhe ka jetuar dhe ka funksionu, dhe më thënë, jetën e ti. Kurse si e shofim nga kjo hadith, nëse njerëzit tjerë i, ka, i din ato gjera që i ka ditë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, nuk do të kishte mundur që të jetoj njetë. Dhe më thënë, nëse i nje disa realitete, njeriu nuk mund të jetoj. Asë nuk mund, si ka thënë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, nuk do të kishte mundur të ti afroheshit grave tuaja. Dhe thëtë, nuk do të kishte mendu njeriu për asgjë prej dunjas, edhe nuk do të kishte ra nërmend qesh dhe njëherë, por do të kishte qarë shumë. Me gjithat, është prej mëshirës Allahut që në ka lanë në këtë gjendje që ne i shiojmë mirësit e dunjas dhe gjithashtu adhurojmë Allahun edhe shpresojmë prej Allahut që të në dhuroj edhe mirësit e ahiretit. Dhe po ashtu, hadithi i fundit në këtë temë është nga Ebu Musa el-Ash'ari, radhiallahu anhu, thot, khasafat ish-shamsu ala zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqama fazi'an yakhsha an takuna as-sa'a. Do thot pra në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam u erësua dielli dhe ai u ngrit i friksuar, i tmerruar, do të thon, nga frika se mos filloi kiameti. Thot ky është përkujtimi i vërtet, hatta atel mesgjida, fekame, fesalla, bi atweli kiamin, wa ruku'in, wa sujud, dhe thëtë, atër shkojtë gjamia, dhe u falë, qëndrojnë kam, dhe më thënë u falë, me qëndrimin, rukun dhe sejgjën më të gjatë, me raejtuhu, jefaluhu, fi salatin qatë, dhe thënë që nuk e kam parë, ta bëj kështu ndë një namaz tjetër. Dhe thëtë, është falë me qëndrim në këmbë, me ruku, me sejgjde, të gjata atë shumë që nuk i ka bërë ndë një namaz tjetër. Dhe më në fund, pra në hudbe, ka thanë, inna hadhihil ajati, allati jursiluha Allahu Teala, la te kunu li mauti ahadin, wala li hajatihi. Dhe thëtë, këto argumente që i dërgonë Allahu, nuk janë përshka këtë vdekjes dikujt ose jetës dikujt, walakin Allahe jursiluha, ju khawifu biha ibadahu, për Allahu i dërgon këto shenja, dhe me to i frikson robët e ti, fa idha raejtum minha shejën, fafza'u ila Allah, fafza'u ila dhikrillahi, wa duaihi, wa stefarihi. Pra nëse shihni, Allah mështë, ka thë nëse shihni diska prej tyre, atëher, nëzitoni për të strehuar të përmendja Allahut, dhikri, dhe dua dhe istighfar. Do të thonë edhe ky hadith është vazhdon shpjegimin e kësaj që u përmend për normat e namazit të eklipsit. Pra që bëhet ose për kohën e eklipsit, do të thonë falet namaz, dua bëhet dhe istighfar përmend dhikr gjithashtu derisa të largohet kjo gjendje. Dhe për gjatësinë e namazit, si që përshkrujt në hadithin e Aishës radiallahu anha. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Ta'allam ala al-ulama, hatta ta'rif al-islam sahihan.